Ka eliminuar shumë gjyqtar dhe prokuror. Rudina Hajdari flet për reformën në drejtësi. Ja pse jemi në një situatë të vështirë. Deputetja demokrate Rudina Hajdari thot se reforma në drejtësi është e suksesshme. Hajdari thot se synimi i kësaj reforme është pastrimi i sistemit të drejtësisë. Vakumi, tha Hajdari, është mungesa e gjykatës kushtetuese. Kjo është një reformë e paprovuar në një vend tjetër dhe është e para e provuar në Shqipëri. Ka qenë i suksesshëm në këndvështrimin se ka mundur të pastrojë sistemin e drejtësisë. Pra nga ana e suksesit ka eliminuar shumë gjyqtar dhe prokuror të etiketuar si të korruptuar. Synimi ishte ky që ne të pastronim sistemin e drejtësisë nga gjyqtar dhe prokuror të korruptuar. Por duke qenë se është një reformë e paprovuar në vend tjetër, ka edhe vakum. Jemi në një situatë vështirë, siç është ajo e të mospaturit një gjykatë kushtetuese që përbën një problem vetë.